Ministri Financave, Punës dhe Transfereve, Hekuran Murati, nuk merë përgjithsi për dështimin e proceset të regjistrimit të popullsisi para partë njës me 1 nëntor. Në Agjencinë e Statistikave të Kosovës kanë fajsuar dikasterin e drejtuar nga Murati. Ministri Murati për Kosova Press thot se kanë dimuar ASK-n për procesin e regjistrimit, por që si pas ti, si ministri nuk janë përgjegjës për këtë proces. Ministria Financa nuk e ka përgjegjësi regjistrimit të popullsisë, po ASK. Në anën tjetër, zëvendës kryeshefi ASK-s, Ilir Berisha, ditë më parë, për Kosova Press ka thënë se shkaktare që regjistrimi të mos filloj me kohë ka qenë edhe Ministria e Financave. Si pas ti, formimi komisioneve për mbikëqyrës dhe regjistrues ka qenë pjesë e vendimit të Ministrisë e Financave. Në anën tjetër, ende nuk i kemi siguru mbikëqyrës dhe regjistrues për t'i angazhu në projektin e regjistrimit popullsisë, një projekt që do të zgjatë 2 muaj gjatë kohës sa do të realizohet. 1 muaj gjysë parashikohet me datën e teren dhe janë 2 javë tjera që duhet të bënë trajnimet e tyre të mbikëqyrësve dhe të regjistruesve. Ne ende nuk e kemi, konkursi ende është i hapur, për shkak se nuk është numri i mjaftueshëm i të aplikuarve, nuk janë formuar komisionet për rekrutimin e tyre dhe për intervista dhe vlerësimin e tyre, që ka qenë pjesë e vendimit të Ministrisë e Financave, që t'i bënë këto komisione për kundërneve që neve kemi propozu, kështu që është pamundshme të realizohet regjistrimi me 1 nëntor. Komisionet për rekrutimin, ne kemi propozu komisionet për pranimin e mbikëqyrësve, dhe në bazë të vendimit që është hap ky konkurs për angazhim 2 muaj, në vendim shkruhet që komisionet i krijon Ministri i Financave, i themi lënë me vendim Ministri i Financave. Ne i kemi dërgu propozimet agjencisë statistikeve, ende jemi në pritje të themelimit të këtyre komisionëve. Ndërkaq, qeveria me vendimin e fundit pati vendosur që procesi i regjistrimit të popullsisë të nisë me 1 nëntor dhe të zgjasë deri me 15 dhjetor, por se shkak të mos përgatitjes me kohë, ASK-ja kishte kërkuar që ky proces të shtyhet për vitin tjetër, mirëpo nuk kanë marrë përgjigje nga qeveria për këtë shtyrje. Regjistrimi i fundit i popullsisë në Kosovë është bërë në vitin 2011, ndërsa regjistrimi që është dashur të bëhet në vitin 2021 është hyrë për shkak të pandemisë COVID-19. Si pas regjistrimit të vitit 2011, numri përgjithshëm i banorve në Kosovë, llogaritet të jetë rreth 1.8 milion banorë.